Rikthehet në skenë njëri prej bendeve më të mira të Kosovës. Rikthehet bendi Marigona. Para koncertit do të ndjesh stres, pasion, mirënjohje, frikë, gëzim, tension, presion, siguri, pasiguri, dashuri, adrenalin, apo komunik krejt që i përmene para. Do me thonë, nuk ka sen që e përmene që aty që s'ko me një para. Do me thonë, halo pa hinë shkollë fillore, kom qeni pranume që më kortë shkollë, ose kom pas dhuntin e Zotit që me pas zonin që ashtut. Ja kena fillu me diskutu që to tema, ma ndena 91 e kena themelu Marigonën, e ka themelu Realisht Fatoni. Ndorë kom e fmishit në treg, se s'kishën mundësi tjera. Na nuk e kena pas as tezgën që i thojshim për para, se s'kishim mundësina me ble tezgën, po me disa paketat veve, marojshim një tezgë që aty edhe shqitshim. Do me thonë biznisin e parë kështu pak ma të madhë, nëse muj me qujtë, unë kom qeni bankrotum. Thonë një kamion limona, unë kom qeni bankrotum, me baki, unë bashkë, prej mi dugojës me 30 metra katror, sot kena arrit mi bo qëto që i kena. Sot keni arrit edhe tash edhe mos me të ushit malli, nuk të prishët, veç ka i hyp vlera. Jo, mallin s'prishët tash, me mallin që i prishët nuk kom pas punë mo kur mas asaj. Jem mësuar që të gjithë të ndjekim pas, gjithmonë. Për ju sot kom qenë një recept shumë të re, me thonë një pasull i përgatitur në mënyrë tradicionale mediterane. Edhe sot kemi me bo një lloj smoothie, një lloj pije me ananas edhe me mango. Çka po përgatisim sot, çka? Sot kemi shku me shijen e thartës, me limon, me limoncello, me krambull limonit. Kur ishte momenti vendimtar që i thonë bollme? Me 19 maj 2006. Çka ka ndodhur? Kanë lindër unë edhe Vesa. Unë sot nashta se kom thonë asnjëherë publikisht, do të thonë mos me qenë fiturja, mos me qenë jeta, puna që kom unë sot shkoj me jetën në Mitrovica. Koncerti yt me datën 18 korrik. Pasion apo mall? Me ty kam sënë, më shumë se gjithçka, të ta them s'mjafton asnjë jetë.